nga vlerësimi që Organizata për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ekonomik, OECD, ka kryer për vitin 2023, Shqipëria është përkeqësuar në 28% të objektivave të zhvillimit të 2030-s. OECD vë në dukje se Shqipëria ka bërë hapa pas në sektorin e arsimit, me rënje të normave të regjistrimit në parashkollor dhe fillor. Kjo qeveri e ka kthyer Shqipërinë si pashallëkun e disave dhe jo si mundësia e të gjithëve. Arsimi është prioriteti ynë dhe do ta mbështesim përmes programit. Dyfishimi buxhetit për arsimin, kërkimin shkencor dhe inovacionin. Mësuesia do të konsiderohet deg prioritare dhe do të shoqërohet me mbështetje financiare për studentët dhe mësuesit. Inovacioni në Shqipëri do të financohet mbi mesataren e Bashkimit Evropian.